Nëse joja jote do ishte bindëse, nëse joja jote do ishte bindëse, unë nuk kisha ardhur pesë herë me thënë Miri, unë nuk e mbaj dot më këtë peshë. Po të kam Unë do të thënë, jo. respektoj për mbështetjen që më ke Të kam dhënë dhe thënë, dua ta jo. bëj raportin Të me kam ty. thënë, jo. Jo mua, Të kam këtyre thënë, që jo, kanë po diskutuar, ty unë më e kam detyrohen, si diskutuar. detyrohen këtyre. Jo, jo, ti detyrohesh këtyre Jo, që kur moj. vjen e thënë një xhelos Jo, me jo, Selinin, jo. vjen dhe mbrapa derës dhe E, dëgjon. dëgjo, dëgjo, E pra, dëgjo. këtyre i detyrohesh, jo Unë të mua. detyrohem Se ty, aja jo, moj. punore me Po, Mateo. Jo, jo, jo. Po, more. Selin, dëgjo Se këtë. ana punore Unë me detyrohem ty dhe i detyrohem gjithë publikut. Absolutisht. Dhe Jo, ty të jam publiku- përgjigjur me jo, E, i jam përgjigjur dhe Po publikut me nuk jo. të dëgjon vetëm ty Kaq. dhe mua, mo. Publiku Po dëgjon kaq. dhe 16 veta tjerë se këto nuk rrin Po këtu. po ç'pun kam unë me ata, mor? Jo, po ke shumë punë, Po jo s'ke s'kam punë. punë me ata, se ata Ke interpretojnë si punë, se duan këto ata. kanë ardhur, kanë akuzuar dhe ti po ke me le të ta hapur. ore një sekondë, A një ka thënë sekondë. ky pse a ke Ata akuzuar të më Mateo? akuzojnë çfarë të duan, se e kanë dorë ata të bëjnë çfarë Sepse ty duan s'të se opinioni i intereson. tyre. Sepse Dhe ty- unë kam thënë, Jo, "O, s'të intereson, ty të intereson, të keq Ik, Jo, kuptohet. fare. Po, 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 Nuk më interesonte Po, po. fare, Se fare, njerëzit fare. po ata me Mateon. Nuk më interesonte Tre herë fare, me Gimbon, fare. një herë me Mateon, tre herë me Gimbon. Çfarë tre herë me Gimbon? Ë? Çfarë? Çfarë tre herë me Gimbon? Tre herë me Gimbon, tre situata me Gimbon. Kush? Kush? Arditi që ka ardhur dje. Në rregull, shumë bukur. Ah, në rregull. Edhe një herë. Ti. Këta më vinë më thonë mua çfarë të duan këtyre, është punë e tyre, është opinioni i tyre, janë në lojë, janë Big Brother. Unë i kam thënë, Figurën time unë të që kam ti e thënë ty, respekton dhe më ke, unë të kam si më thënë ke, ty. që mos ta përsëris Edhe një herë, tani. unë të kam thënë Në ty. cilin moment? Të Duke detyrohen lënë vetëm ty. xhelozin. Mua Jo, shpjegimin ma s'ka ke asnjë dhënë, gjë. dëgjo. Dhe kur ta them ty, ja kam thënë të gjithëve. Duke Mua lënë shpjegimin ma ke Të dhënë te gjithëve, shkallët e kaq. pishinës. Po pra. Dhe mbas shkallës së Po. pishinës kanë dalë dhe pesë situata të tjera që Po ti çfarë ti te bëj të unë tjerët e në situatave? situatën e hapur. Po, situata e hapur nuk Po, pra. është për xhelozi ndjenjash. Jo, jo. E kam shpjegu, O, nuk o, kam Miri. ndjenja për ty. O, Miri. Fare. Këto muhabete, Unë këto kam muhabete. xhelozi për kohën që ti Miri, harxhoje me këto Gimbo se biseda- harxhon me mua. Jo, jo, Kaq. nuk është vetëm Gimbo, mo, Kaq, djalë. sepse dua për lojë. Miri, mo. nuk është vetëm E Gimbo. dua për lojë këtu Miri, brenda, mo. ka ardhur Kaq. Rogerti, Kush e loja, Rogerti, keq kuptimet solli që ti një ke ndjenjë. situatë, Ja, të ja. tha, ti e do Kjo. këtë vajzë, ti të ka, ty tha Lorna, shoqja jote të ka thënë ti e prek për Po. organit dhe ti sot çove më thënë Çfarë turp thu ti të mi? të vi. Unë Po si nuk kam mbajti thënë, kur qëndrim. Unë si kam thënë, As Lornës, i kam thënë as gjithëve, Rogertit, turp as të vi, ti ti kam thënë Mateos, as idiot. Milanit, Ti kurrë ti kam s'ke mbajt thënë idiot, ja ti ti kam thënë Miri, idiot. kurrë nuk Ti e ti kam mbaj thënë idiot. qëndrim. Ike I kam thënë Të ka idiot ti. interesuar, Asaj të ti kam keq thënë, kuptohet. asaj Dhe ti mu kam kur thënë kanë të vi njerëz më kanë thënë që Miri ti Sepse ka ajo interesu, manipulon situata. Unë i kam thënë Mirit, U, unë me bravo, Mirin e bravo. di unë çfarë bëj me Mirin. Vazhdo. Kur njerëzit kanë ardhur, kanë Vazhdo. thënë Miri ti Vazhdo. intereson të keq Vazhdo.